Pas gati 4 javësh, koronavirusi shënon një tjetër viktim duke e quar në 32 numrin e jetëve të humbura. 8 janë rastet e reja të zbuluara në 24 orët e fundit. 79% të prekurve janë shëruar. Qytetarët nuk respektojnë masat në fundjavë. Besimtarët musliman do të mund të kryejnë në xhami ritualin e faljes për ditën e Bajramit, festës së tyre më të rëndësishme. Xhamit do të hapen nesër, ndërsa prej ditës së hënë radhën do ta kenë të gjitha objektet e tjera fetare. Këshilli i lartë gjyqësor nuk pranon të hapë gjykatat, ndonse qeveria ka hapur prej një javë baret e restorantet dhe ka lehtësuar mjaft të masa të tjera. Krejgjit thot për televizionin Klan se proceset gjyqësore do të fillojnë kur të përfundojë gjendja e fatkeqësisë natyrore. Nisja e javës pritet të ulë majorancën dhe opozitën në tryezën e reformës zgjedhore. Përfaqësuesit e opozitës shprehin gatishmërinë për të marrë pjesë në këshillin politik, ndonse mendojnë se konsensusi është ende larg. Pandemia bllokoi tregun e shitblerjes së pasurive të patundshme, por çmimet e apartamenteve nuk kanë ndryshuar. Agjencitë imobiliare raportojnë një tkurrje të kërkesës dhe anulime të marrëveshjeve. Autoriteti i trashëgimisë në Milano dha miratimin për shëmbjen e stadiumit historik të San Siros, por në projektin e ri duhet të ruhet një pjesë e stadiumit të vjetër. Projekti i ri ka vlerë 1.2 miliardë euro. Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirë se erdhët këtu në televizionin Klan, ky është edicioni i fundit i Lajmeve. Pas gati 4 javësh, koronavirusi ka shënuar një tjetër viktim duke çuar në total në 32 numrin e jetëve të humbura nga ky virus, sa ka që në 24 orët e fundit janë identifikuar 8 raste. Një 64 vjeçare nga Tirana është viktima e parë nga koronavirusi pas gati 4 javësh pa jetë të humbura në spitalet shqiptare. Ajo ndroi jetë në mbrëmjen e së shtunës në spitalin infektiv ku ndodhej në gjendje të rëndë prej 3 javësh. 64 vjeçaria vuante prej muajsh edhe nga limfoma e trurit dhe nuk arriti dot të mbijetonte duke çuar në 32 numrin e viktimave nga koronavirusi. Në 24 orët e fundit u shënuan edhe 8 të prekur të rinj në Tiranë, Durrës dhe Krujë. Janë testuar 200 persona, nga të cilët vetëm 8 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. 5 në Tiranë, 2 në Durrës dhe 1 në Krujë. 6 infektuar me koronavirus janë shëruar, mes tyre një rast i shtruar në spitalin infektiv që shërben si vetmi spital Covid në vend. Deri më sot janë konfirmuar në të gjithë vendin 989 qytetarë me Covid-19. Prej tyre 79% janë të shëruar. Rastet aktive të infektuarve janë shtrirë kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë dhe Shkodër. Pavarësisht luhatjes së rasteve ditore, epidemiologët vlerësojnë se situata është e qetë. Edhe pse në zonat e kuqe, sikurse është Tirana, vijojnë lëvizjet e kufizuara, masat nga qytetarët nuk zbatohen. Rregullat e kësaj fundjavë ngjanë së kaluarës, po aq sa dëshira e qytetarëve për të mos i zbatuar ato. Grup në rrugë, grup në kafene, grup në përparqe. Në fashat orare të rezervuara për pensionistët e më tepër nënat me fëmijë në rrugë u pan të gjithë. Mbajtja e distancave ishte thuajse e pamundur. Me sa duket është lënë tërësisht në ndërgjegjjen e qytetarëve nëse duan t'i përmbajnë masave të Covid-19 ose jo. Por i dukshëm është fakti që edhe maskat, aq shumë të këshillueshme për daljet e tyre mungojnë në mënyrë masive. Ruhemi për veten rreth parë, jo për rregullat. Edhe me disinfektante me gjërat me vete gjithmonë. Tregohemi edhe të kujdesshëm, por jo çdo gjë është dorën tonë. Mendoj që për shkak të krizës ekonomike, to masa duhet lehtësohen. Një pjesë e bizneseve ngritën qepenat edhe pse të vetme që lejojnë të qëndrojnë hapur deri në orën 21 janë farmacitë dhe dyqanet ushqimore. Në rrugë u pan të lëvizin 10 automjete, përfshirë makina private e taksi, edhe pse lëvizja në fundjavë sipas aktit normativ kërkon ende një autorizim të motivuar në zonat e kuqe. Besimtarët musliman do të kenë mundësi që faljen për Bajramin ta bëjnë nëpër xhami. Pas 3 muajve të mbyllura nga koronavirusi, xhamit do të hapen të dielën.
Besimtarët mysliman do të kenë kështu mundësinë të falin namazin e Fitër Bajramit pas 30 ditëve agjërim, por falja e mëngjesit nuk do të bëhet në shesh si çdo vit. Besimtarët do ta kryejnë ritualin nëpër xhami. Secila prej tyre po përgatitet duke respektuar masat që kërkohen për parandalimin e pandemisë. Në hyrje të çdo xhamie do të ketë dezinfektant, ndërsa besimtarët do të duhet të sjellin me vete sixhadet e faljes. Kryeministri Rama njoftoi se ishte rënë dakord me komunitetet fetare për t'i hapur tempujt para javës së ardhshme, ndërsa xhamit nga e diela. Ai akuzoi opozitën se është përpjekur të nxjisë komunitetin mysliman t'i bashkohet revolucionit të saj imagjinar. Kreu i komunitetit mysliman uroi besimtarët që përmbyllën me sukses këtë muaj të sakrificës, që këtë vit ishte ndryshe. Këtë muaj e përjetuam ndryshe nga Ramazanet e tjera. U privuam nga namazet e përbashkëta, iftaret dhe festimet me të dashurit. Po fal Zotit ky Bajram vjen në një situatë më të përmirësuar. Ceremonia qendrore për kryeqytetin do të mbahet në xhaminë e Kokonozëve tek Pazari i Ri. Të dielën lëvizja do të jetë kufizuar në 5 bashki, të cilat janë ende zonë e kuqe. Dërsa në Kosovë, besimtarët musliman nuk do të kenë mundësi të falen nëpër xhami, sepse vendimi është marrë nga Bashkësia Islame atje. Sonte përfundon muaji i madhërisëm i Ramazanit, derisa është hera e parë që besimtarët islam nuk mund të falin Bajramin në xhami. Bashkësia Islame e Kosovës për shkak të pandemisë ka marrë një vendim të tillë me rekomandim të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Qëllimi kryesor që ka ruajtjen e shëndetit të njerëzve dhe ruajtjen dhe mbrojtjen e jetës së njeriut, që është një nga parimet e islame, do thotë ka marrë edhe vendim që edhe për mosfaljen e namazit të Bajramit. Sahiti këshillon besimtarët të falen dhe të festojnë nga shtëpitë e tyre. Gjithë besimtarëve sugjerojmë që të rinë në shtëpi, të festojnë në shtëpi, të gëzohen, të luten dhe të jenë të durueshëm edhe pa kohë. Derisa Muftiu i Kosovës Naim Tërnava do të drejtohet me mesazhe paqeje besimtarëve islam para faljes së Bajramit direkt nëpërmjet televizionit. Ditë më parë, disa besimtarë anonim kishin organizuar në sheshin kryesor të kryeqytetit faljen e namazit në natën e Kadrit. Në fazën e dytë të masave lehtësuese, Ministria e Shëndetësisë me rekomandim të IKSHP-s nuk ka parapar hapjen e objekteve fetare për lutje. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Në Berlin edhe kishat kanë hapur dyert për t'ju mundësuar besimtarëve musliman që të kryejnë faljen e Bajramit. Kishat në Berlin kanë hapur dyert për besimtarët musliman që të luten për festën e tyre më të rëndësishme, Fitër Bajramin, pasi xhamit kanë një kapacitet shumë të ulët si pasojë masave të distancimit social për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Xhamia Dar es Salam në kryeqytetin gjerman zakonisht mirëpret qindra musliman në shërbimet e së premtes, por aktualisht në kohë pandemie mund të strehojë vetëm 50 persona. Një kish fare pranë xhamis ka ofruar ndihmën e saj edhe gjatë muajit të Ramazanit, duke hapur dyert për besimtarët musliman dhe lutjet e tyre në gjermanisht dhe arabisht. Imami i xhamis e konsideron një akt human të jashtëzakonshëm që sjell gëzim në mes të kësaj krize botërore. Ai thotë se kriza i ka bashkuar njerëzit dhe ka rritur solidaritetin edhe mes komuniteteve të ndryshme. Objektet e kultit në Gjermani u rihapën më 4 maj pas disa javë mbylljeje, por besimtarët duhet të mbajnë një distancë prej 1.5 metra nga njëri tjetri. Kryetari i Bashkisë Tiranës Erion Velia ju ka dhuruar disa familjeve në Fark ushqime me rastin e ditës së Bajramit. Disa familje në Fark janë ndihmuar me ushqime nga Bashkia e Tiranës në prag të festës së Fitër Bajramit. Pakot i dërgoi në çdo familje kryebashkiaku Veliaj. Uroj gjithë besimtarët që Zoti t'ia pranoj sakrificën, gëzuar festën e Bajramit, edhe dhënë Zotin vitin tjetër do kemi mundësi që dhe adetet i bëjmë tamam, edhe rritet i bëjmë tamam, dhe faljet i bëjmë tamam. Veliaj vlerësoi ndihmën që komuniteti musliman dha këtë periudhë të pandemisë për respektimin e distancës sociale dhe solidaritetin e treguar me njerëzit në nevojë. Jam sot mirënjohës gjithë vëllezërve e motrave që drejtojnë komunitetin musliman, kanë drejtuar ndoshta muajin më të jashtëzakonshëm dhe më të çuditshëm të Ramazanit, në një kohë ku është dashur me mbajt distancën. Më herët kryebashkiaku inspektoi edhe palestrën e re në Fark, e cila mund të përdoret edhe nga komuniteti i zonës.
Megjithëse vendi po i rikthehet normalitetit, është Këshilli i Lartë Gjyqësor i cili nuk pranon të hapë gjykata. Të gjitha gjykatat e vendit do të vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllura deri në përfundim të pandemisë së shkaktuar nga COVID-19. Një kërkesë për informim të televizionit Klan se kur do të nisin të kryen proceset gjyqësore. Këshilli i Lartë Gjyqësor ju përgjigj zyrtarisht, duke sqaruar se puna normale nëpër gjykata do të nisë kur të përfundojë gjendja e fatkeqësisë natyrore, e vendosur më datë 9 mars nga Këshilli i Ministrave, i miratuar edhe në kuvend. Saku që ky ligj është në fuqi dhe gjendja e epidemisë vazhdon, Këshilli i Lartë Gjyqësor nuk mund të vendosë rifillimin e veprimtarisë së plotë gjyqësore në kundërshtim me ligjin, thuhet në përgjigjen e KLG-s. Referuar aktit normativ, kjo situatë do të vazhdojë të paktën deri në datën 23 qershor, kur mbaron dhe afati i gjendjes së emergjencës. Por në pritje të 23 qershorit, qeveria ka lehtësuar mjaft masa, duke lejuar edhe hapjen e bareve dhe restoranteve, në të cilat ndodhin grumbullimet më të shumta të qytetarëve. Pezullimi i proceseve ka shkaktuar probleme të ndryshme për qytetarë e biznese, ndërsa avokatët thonë se bllokimi i seancave gjyqësore e ka mbingarkuar sistemin. Që nga shpallja e pandemisë ishin planifikuar të zhvilloheshin 8.689 seanca gjyqësore dhe civile vetëm në Tiranë, por 90% e tyre u pezulluan bazuar në vendimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Ndalemi tani në Durrës ku autoritetet vendore po merren me pastrimin dhe disinfektimin e plazhit. Plazhi i Durrësit po bëhet gati për pushuesit që pritet të vërshojnë me heqjen e pandemisë. Pranishtja mbushur plot me leshterik po pastrohet. Punonjës dhe makineri të rënda po punojnë për gjatë gjithë vijës bregdetare. Kemi disa ditë që po merrem me heqjen e leshterikut. Jemi në përfundim të punës. Besoj se ditën e hanë përfundojmë komplet dhe plazhi mas disinfektimit do bëhet ditën e hanë është gati për të pritur pushuesit. Drejtoria e Mirëmbajtjes thotë se i ka kapacitetet për të menaxhuar të gjithë vijën bregdetare nga Porroja Gaj deri tek ura e Dajlanit. Në proces është gati 6 km vijë bregdetare duke filluar nga Porroja Gaj duke kaluar ke ura e Dajlanit. Është në përfundim. Me 1 qershor hapet sezoni dhe ne jemi pothuajse gati. I kemi infrastrukturën totale për të përballuar çdo lloj fluksi njerëzish. Ne kemi marrë shtesën punëtorët sezonal, mjetet, fondet, i kemi gjitha, jemi nga dishmëria. Në Durrës këtë vit plazhe private do të kenë vetëm hotelet sipas numrit të dhomave që disponojnë, ndërsa pjesa tjetër do t'i kthehet publikut, i cili do të duhet të respektojë distancën në vendosjen e çadrave. Ambasadorja amerikane thotë se vettingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve duhet të vijojë pavarësisht pengesave që hasen. Ambasadori amerikane Yuri Kim shfrytëzoi një takim me kolegjin e posaçëm të apelimit për të dhënë edhe një herë mesazhin e saj se reforma në drejtësi do të vazhdojë. Për 2 ditë me radhë ajo ka folur për një pakt të fshehtë të politikës për ta vrarë reformën në drejtësi nëpërmjet pazareve. Ndërsa në kolegjin e apelimit ajo i mëshoi në veçanti procesit të vettingut të gjyqtarëve e prokurorëve. Dhoma e posaçme e apelit ka një punë të vështirë, por vettingu duhet të vazhdojë të tregojë përgjegjëshmëri dhe të fitojë besimin e popullit shqiptar. Le të vazhdojmë përpara, hap pas hapi, pa marrë parasysh pengesat. Një ditë më parë gjithë politika reagoi pas mesazhit të saj se me reformën në drejtësi dhe reformën elektorale nuk mund të ketë pazare. Presidenti Meta bëri publike një platformë të tij ku përfshihet edhe prekja e reformës në drejtësi, duke thënë se kishte njoftuar edhe ambasadoren dhe kryeministrin Rama. Por kreu i qeverisë e mohoi këtë pretendim dhe kërkoi një tryezë me të gjithë aktorët e reformës në drejtësi, për të vënë një herë mirë pikat mbi për këtë çështje, siç u shpreh ai. Nisja e javës tjetër pritet që të ulë në tryezën e reformës zgjedhore si majorancën ashtu dhe opozita. Një ditë pasi Lulzim Basha konfirmoi rikthimin e opozitës në tryezën e Këshillit Politik, 2 përfaqësuesit e saj, Ert Bylykbashi dhe Petrit Vasili, shprehin gatishmërinë për përmbylljen sa më shpejt të reformës zgjedhore. Përmes një letre drejtuar 2 bashkëkryetarëve të Komisionit të Posaçëm të Reformës Elektorale, përfaqësuesit e opozitës propozojnë të hënën si datë për mbledhjen e grupit. Ata kanë vënë në dieni edhe partnerët ndërkombëtar të përfshirë në proces si Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara, OSBE-n dhe KIE-n. Sipas tyre, reforma aktuale ka filluar me kërkesë të opozitës në vitin 2017 dhe fal veprimeve të njëanshme për minimin e saj nga shumica qeverisëse. Ka qenë e pamundur për mbyllja e saj. Duke vënë në dukje përgjegjësinë dhe përpjekjet sipas tyre të qeverisë për të dështuar procesin, përfaqësuesit e opozitës theksojnë në letër vullnetin e saj për zgjedhje të lira e të ndershme.
Por pavarësisht takimeve mes palëve, në letër thuhet se konsensusi është ende larg, pasi ende nuk ka një kompromis për çështjet themelore për të cilat opozita e bashkuar ka paraqitur propozime konkrete. Menjëherë pas kësaj letre ka ardhur edhe përgjigja e 2 bashkëkryetarëve të Komisionit të Reformës Zgjedhore, Damian Gjiknuri e Rudina Hajdari, të cilët më herët i kishin ftuar përfaqësuesit e opozitës në mbledhjen e së martës në orën 11. Ata janë përgjigjur pozitivisht, por duke qenë se hëna është ditë pushimi për shkak të festës së Bajramit, rezervimi i sallës për takimin e grupit është bërë nga OSBE-ja për ditën e martë. Takimin e presin çështje të nxehta, mes të cilave depolitizimi i administratës elektorale dhe çështja e kolegjit zgjedhor. Presidenti Ilir Meta ka kthyer për rishqyrtim në kuvend një tjetër ligj të miratuar nga majoranca atë për koncensionin e Porto Romanos. Në 10 faqe arsyetim të dekretit, kreu i shtetit shpjegon se për ndryshimet e kontratës, ligji nuk jep argumente sa i përket përfitimeve dhe interesave që ka shteti për zgjerimin e objektit të koncensionit në mes të vazhdimësisë kontratës. Presidenti thotë se është cënuar gara e lirë dhe e ndeshme si dhe parimet bazë që duhet të udhëheqin një procedurë koncensioni në kushtet kur ndryshimi i objektit kontratës ekzistuese përbën një koncesion të ri. Kthimi i ligjit është përshëndetur nga Partia Demokratike që thotë se vendimi i presidentit është i drejtë dhe mbron interesin publik duke mos lejuar grabitjen dhe faljen e pasurive të vendit pa garë e në kundërshtim me ligjin. Pandemia blokoi tregun e shitblerjes pasurive të patundshme, por çmimet e apartamenteve nuk kanë ndryshuar. 2 muajt e pandemisë së Covid-19 bllokuan pothuajse tërësisht industrinë e shitblerjes së pasurive të patundshme në Shqipëri, por çmimet nuk kanë ndryshuar. Kemi një tendencë në ngrirjen e çmimeve. Mund kemi pasur një zbritje momentale sepse është dashur cash flow në bërin e pagesave dhe mbylljen e detyrimeve, por normalisht që në një farë mënyrë tregu imobiliar, sidomos në kryeqytet, është i stabilizuar. Akoma nuk shohim nga firmat e ndërtimit që të bëjnë ulje çmimesh, sepse siç duket po presim dhe situatën se si do të jenë edhe fuqia blerëse. Kërkesa për shitblerje të banesave ka qenë e pezulluar në këtë periudhë, ndërsa agjencitë e tregut imobiliar thonë se këtë javë po shihet një rigjallërim, por sërish larg volumit që kanë patur përpara pandemisë. Javën e fundit ka filluar të ketë një farë kërkese, ka filluar të ketë një farë oferte. Dëshira ishte për blerë shtëpia pak më të mëdha, më të bollshme, më të shtrenjta. Tani jemi kthyer tek ato që janë nevojat bazike. Ka patur edhe raste të anulimit të kontratave dhe një shtrëngim i kushteve të financimit nga ana e bankave. Një pjesë e klientëve u tërhoqën, të marrurit me kredi dhe stopimi i dhënies së kredive nga ana e bankave të nivelit 2, patjetër që afektuan këtë grup. Bllokim total ka tregu i qirave, sidomos ai i ambienteve tregtare. Sigurisht ka pasur stopim, nuk ka lëvizje. Në zonën e qendrës në kryeqytet, çmimet e apartamenteve variojnë nga 2.000 deri në 3.500 euro për metër katror, ndërsa brenda unazës së vogël nga 1.200 në 1.400 euro, dhe në periferi, çmimet janë rritur deri në 750 euro për metër katror. Agjencitë imobiliare raportojnë interes të shtuar në këtë periudhë në blerjen e shtëpive në Bregdet, sidomos për gjatë zonës së jugut. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Ndalemi në Maqedoninë e Veriut ku vijojnë përplasjet për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. Zgjedhjet duhet të mbahen në terminin e parë të mundshëm, konform mundësive ligjore dhe situatës me epidemin. Ky ka qenë mesazhi i socialdemokratëve, të cilët gjatë ditës së sotme kanë mbajtur takime koordinative me kandidatët për deputet në njësitë zgjedhore të vendit. Me kuvent është përbërë me qeveri teknike e cila kishte mandat për t'i organizuar zgjedhjet më 12 prill. Për këtë shkak, porosia ime sot është, zgjedhjet janë zgjidhje, jo problem.
Zaev tha se dëshiron zgjedhje ku do të marrë pjesë edhe opozita dhe se po i shfryzon të gjitha kapacitetet e partisë që kjo të ndodh, por kërkoi edhe nga VMRO dhe PMN që të marrin përgjegjësinë që u takon. Nga ana tjetër, kryetari i opozitës Kristian Mickovski mbrëm shprehu gatishmërinë që të bisedojë me pushtetin. Pozitat dhe argumentet tona janë të qarta, nëse ka argumente të tjera që me të vërtet mund t'i pranojmë, ne jemi këtu të gatshëm për kompromis. Përfaqësues të LSDM-s gjatë ditës kanë theksuar se ende nuk ka një marrëveshje për takim të ri liderësh tek presidenti Pendarovski, duke shtuar se po bëhet përpjekje që të arrihet konsensusi rreth datës së zgjedhjeve. Presidenti Amerikan Donald Trump ka mosmarrëveshje me guvernatorët lidhur me çështjen e lirimit të masave të marra ndaj COVID-19. Presidenti Donald Trump u ka bërë thirrje guvernatorëve që të hapin objektet e kultit si kisha, xhami apo sinagoga. Madje kreu shtëpisë së Bardhë i ka paralajmëruar ata nëse nuk i përgjigjen thirrjes. Guvernatorët duhet të bëjnë gjën e duhur dhe të lejojnë që këto vende shumë të rëndësishme, thelbësore të besimit, të hapen për këtë fundjavë. Nëse ata nuk e bëjnë këtë, unë do të kapërcej kompetencat e tyre. Në Amerikë kemi nevojë për më shumë lutje. Në përgjigje të presidentit, Gavin Newsom, guvernatori i Kalifornisë nuk dha asnjë datë për hapjen e objekteve të kultit, por u shpreh se të hënën do të lëshojë udhëzime të reja. Presidenti amerikan e quajti padrejtësi që këto shërbime fetare vijojnë të qëndrojnë të mbyllura në kohën kur shumë shtete federale kanë hapur restorantet, baret dhe dyqanet. Vendet e adhurimit janë mbyllur si pjesë e masave për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Me rënien e shkallës së infeksionit në shumë zona, është rritur edhe presioni për rihapjen e tyre. Kandidati demokrat për president Joe Biden ka bërë një deklaratë raciste e cila në Shtetet e Bashkuara ka ngjallur mjaft reagim. Nëse ti e ke të vështirë të kuptosh nëse je me mua apo me Trumpin, atëherë nuk je i zi. Ka qenë kjo deklaratë e ish zëvendës presidentit amerikan, aktualisht kandidati i mundshëm i demokratëve në garën presidenciale Joe Biden ndaj një prezantuesi radiofonik me ngjyrë që ka shkaktuar polemikat forta në komunitetin amerikan. Ka detyruar menjëherë që Biden të kërkojë ndjes gjatë një videokonference me një grup biznesi afroamerikan. Gjithçka nisi në momenti kur drejtuesi i emisionit e ftoi të takonte nga afër në New York pasi kishte shumë pyetje të tjera për të bërë. Në këtë moment, Biden bëri deklaratën provokuese dhe theksoi lidhjet e gjata me komunitetin me ngjyrë në Amerikë, duke përmendur fitoren e tij të madhe këtë vit në Karolinën e Jugut, një shtet ku elektorati demokratik është më shumë se 60% afroamerikan. Madja i tha se ka marrë më shumë vota se vetë Barack Obama nga komuniteti me ngjyrë. Marrja e votës së afroamerikanëve si e mirëqen nga Biden ka revoltuar edhe mbështetësit e republikanëve, përfshirë drejtuesit e fushatës së Trump. Biden ka shërbyer për 8 vite si numri 2 në Shtëpinë e Bardhë gjatë administratës Obama, i pari president me ngjyrë në Shtetet e Bashkuara. 2 persona kanë mundur të shpëtojnë nga aksidenti i rënd ajror që ndodhi në Pakistan, ku siç dihet humbën jetën 97 persona. Janë 97 viktimat e rrëzimit të avionit në aeroportin e Karachit një ditë më parë. 2 pasagjerë kanë mbijetuar, njëri prej tyre është Zafar Masud, bankieri më i madh në vend. Deri tani janë identifikuar 20 trupa të pajet, procesi i cili po ecën me ritme të ngadalta për shkak të djegjeve të mëdha. Airbus A320 rambi një lagje shumë të populluar. Fillimisht nuk ishte e qartë nëse viktimat ishin pasagjerë apo banor të lagjes, por më vonë autoritetet konfirmuan se avioni nuk ishte shkaktuar asnjë fatalitet në tokë. Aksidenti ndodhi disa ditë pas rifillimit të fluturimeve pas heqjes së masave bllokuese që ishin në fuqi prej një muaji, me qëllim parandalimin e përhapjes së koronavirusit, po edhe në kohë feste për besimtarët musliman në Pakistan që celebrojnë Fitr Bajramin. Menjëherë pas ngjarjes, kryeministri i Pakistanit njoftoi nisjen e hetimeve për të zbuluar shkaqet, të cilat deri në këtë moment janë mister. Autoriteti i trashëgimisë në Milano ka dhënë miratimin për shëmbjen e stadiumit historik San Siro. Autoriteti i trashëgimisë kulturore në Itali nuk ka shprehur asnjë kundërshtim për shembjen e stadiumit të famshëm San Siro, ndërtuar në 1920, duke i hapur kështu rrugën ndërtimit të arenës së re. Vitin e kaluar, klubet e Serie A, Milan dhe Inter, paraqitën një kërkesë për të ndërtuar së bashku një stadium të ri me 60.000 vende në zonën e San Siros. Projekti përfshin prishjen e të gjithë arenës historike, teksa investimi i ri ka vlerën e 1.2 miliard eurove.
Miratimi nga autoritetet e trashëgimisë nuk është vendimi përfundimtar, por gjithsesi është një hap i rëndësishëm drejt zbatimit të planit. Sipas autoriteteve të komunës së Milanos, që zotron edhe vendin, arena nuk ka ndonjë domethënie arkitekturore që do të ndalonte prishjen e saj. Klubet dhe bashkia kanë qenë në bisedime për muaj me radhë në përpjekje për të gjetur një kompromis për të zëvendësuar arenan gati shekullore, të quajtur shpesh La Scala e futbollit. Projekti aktual parashikon shembjen e pjesës më të madhe të arenës dhe mbajtjen e një pjese të vogël të saj si një memorial për stadiumin e famshëm, pasi kryetari i komunës së Milanos, Giuseppe Sala, ka hedhur poshtë disa projekte që planifikonin shembjen totale të San Siros. Lady Gaga dhe Ariana Grande vjojnë bashkëpunimin mes tyre. Lady Gaga dhe Ariana Grande, dy zëra potencial në tregun muzikor, vinë së bashku në këngën më të re, Rain on Me. Singulli doli për publikun gjatë natës dhe është pjesë e albumit të Lady Gagas, Chromatica, i cili pritet të dalë në treg më 29 maj. Me ritme dance, njësoj si kënga e parafundit Stupid Love, Rain on Me jep mesazhe pozitive, optimizëm, me shiun si metaforë e rigjenerimit energjetik. Përveç Ariana Grandes, një nga duetet më të shumë pritur pjesë të njëjtit album është ai që Lady Gaga pritet të publikojë me Elton John. Këtu përfunduam këtë edicion Lajmesh, zonja dhe zotrinj, faleminderit për vëmendjen. Natën mirë.